Ymer Çela, një prej protestuesve të plagosur në protestën e opozitës, në një intervistë për Fox News, thotë se është qelluar në kokë me qytën e pistoletës nga persona civil. Bashkë me të, në protestë u dhënua edhe djali i tij. Një tjetër i plagosur në protestë, 29 vjeçari nga Fieri, Enet Bostani, shprehet se në spital janë fshehur pjesët metalike që mjekët i gjetën në plagë. Policia ka arrestuar 42 persona pas protestës së opozitës në Tiranë. Në total janë proceduar 60 persona për aktet e dhunës ndaj punonjësve të policisë dhe institucioneve shtetërore, mes të cilëve edhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Sipas Partisë Demokratike, ndalimet janë bërë me urdhër të Ramës dhe Leshajt për të friksuar qytetarët. Banorët e prekur nga tërmeti në Korçë, të cilët kanë mbetur në qiell të hapur pas prishjes së shtëpive, kërkojnë që qeveria të shpallë gjendjen e jashtëzakonshme të emergjencës. Në të kundërt, ata paralajmërojnë se do të ngujohen me çadra para prefekturës. Banorët janë përplasur me punonjësit e emergjencave civile për kushtet e jetesës në çadra. Zëdhënësja e Komisionit Evropian Natasha Bertaud ka reaguar për kërkesën e Hollandës lidhur me rikthimin e vizave për Shqipërinë, duke deklaruar se Komisioni Evropian do të analizojë të dhënat për situatën specifike dhe më pas do të njoftojë Këshillin dhe Parlamentin Evropian dhe kërkesën e Hollandës. Komisioni i Integrimit kërkon seancë dëgjimore me ambasadoren e Hollandës. Pas arrestimit të Lush Pjollaj në Shkodër, familja e tij është ngujuar nga frika e hakmarrjes dhe fëmijët kanë braktisur shkollën. Bashkëshortja e Pjollaj kërkon ndihmë dhe mbrojtje nga shteti, ndërsa vajza e saj tregon se persona të maskuar e kanë kërcënuar në rrugë për të mos shkuar më në shkollë. Pas disfatës në zgjedhjet europiane, partia e udhëhequr nga kryeministri grek Aleksis Tsipras ka pësuar humbje të thellë edhe në zgjedhjet lokale të vendit. Partia e djathtë Demokracia e Re ka fituar nga 12-13 rajonet e Greqisë. Tsipras pranon humbjen në 7 korrik. Greqia do të zhvillojë zgjedhje të reja parlamentare. Përshëndetje dhe mirë se vini në edicionin qendror të lajmeve këtu në Fox News. Flet për Fox News Ymer Çela, protestuesi që mbeti i plagosur rënd në kokë në protestën e opozitës. Në një intervistë për gazetaren e Fox News Xhilda Shehu, Çela i thotë se është qelluar me qytën e pistoletës në kokë nga persona civil. Bashkë me të, në protestë u dhënua edhe djali i tij, i cili ndodhet në spital. Një ditë më parë, Ymer Çela u plagos në protestën e opozitës së bashkuar përpara kryeministrisë. Në një intervistë për Fox News, Çela i rrëfen ngjarjen kur është qelluar pas koke me tytën e pistoletës nga një person civil. Diktova njëherë mes të lëvizjes mes njerëzve, diktova kishin pistoleta këtu përpara. Sa civil ishin? 5 civilë në organisë që në fillim të mitingut. Kanë ardhur njëri për këtyre 5-ve, u hap në krah. Unë isha me çunin një 4-5 shoknit. Njëri ka ardhur nga mbrapa, më ka gjyt pistolet, ka thirrë Ymer Çela. A ka thirrë dikush Ymer Çela tjetër? Në opsim kanë njoft. A ka thirrë këtë direkt nuk e di, po... Ju e njënit personin i cili ka thirrur në emër? Jo, nuk e njeh. Çela i tregon se është sulmuar edhe nga simpatizantë të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Jena për lesh, pastaj me tifozët e LSI-s. Për leshja madhe po me tifozët e LSI-s. Goditja po e morë nga policia. Rëmunja tjetër po komplet nga tifozët e LSI-s. Ndërsa protestuesit e tjerë kanë lëvizur në drejtim të parlamentit, Ymeri tregon se ka lëvizur në këmbë në drejtim të Parkut të Rinia, aty ku është marrë edhe nga një autoambulancë. Dëshmërat në ambulancë. Te në ambulancë po jo maksimum kam der 2 kg gjak. Pas marrjes së ndihmës mjekësore nga bluzat e bardha, Çela i ka dalë nga spitali, ndërsa djali i tij Erioni vijon të jetë i shtruar në spitalin e traumës në gjendje më të rënduar. Në kokë, në synja shqiqar, mas veshit, ka brit thyme, ka traumë madhe, me zimusët me prim. Gjatë kësaj të hëne, ministri i Brendshëm Sandër Leshaj ka postuar një video në rrjetin social Twitter të momentit kur Ymer Çela është sulmuar përpara piramidës. Ndërkohë, një tjetër i protestues i lënduar në protest, 29 vjeçari nga Fieri, Enet Bostani, thotë se në spital janë fshehur pjesët metalike që mjekët i gjetën në plag. Bostani shprehet se gjatë momentit kur është plagosur para parlamentit, ishte duke bërë filmime me telefon dhe me kurriz nga policia. Në protestën e 2 qershorit të organizuar nga opozita jo parlamentare, mbeti i plagosur dhe protestuesi Enet Bostani. 29 vjeçari tashmë i kthyer prej 3 vjetësh nga shteti anglez, shpreh se edhe në vendin e tij po ndihet si emigrant. Pasi mori ndihmën e parë mjekësore në spitalin e traumës në kryeqytet mëngjesin e kësaj të hëne, ai u kthye në urgjencën e spitalit të Fierit.
Ened Bostani tregon edhe një herë incidentin e së dielës. Te hyrja e parlamentit. Edhe dona në fillim protestuesve përballë kisha policin. Edhe si isha duke filmuar, po kthesha bashkë me telefonin duke filmuar nga protestuesit me kuriz nga policia. Edhe aty rash në tokë pastaj. Nuk ndjeva më gjë vllai. Në kam marrë pjesë metalike. Pjesë metalike që mi fshehen në spital. Polita civil. Piroteknike nuk ishin. Ishin pjesë metalike. I pyetur nëse do të rikthehet më protestave të organizuara nga opozita, ai shprehet se nuk ka më kthim pas. Po, do marr. S'ka kthim rafa. Datën 8. Qofse do jem në gjendje, edhe me pateriza do vete. Protesta e 7 kombëtare e opozitës jo parlamentare shpërtheu në akte dhune për disa orë, ku si pasojë u plagosën 10 policë dhe protestues. Policia ka arrestuar 42 persona pas protestët të zhvilluar nga opozita në Tiranë. Në total, janë proceduar 60 persona për aktet e dhunës ndaj punojësve të policisë dhe institucioneve shtetërore, mes të cilëve dhe sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike Gazmend Bardhi. Pas protestës së opozitës, policia nisi procedimet për 60 protestues, ku ndërta 42 janë të arrestuar për përdorim dhune ndaj punonjësve të policisë, si dhe 17 të tjerë janë proceduar në gjendje të lirë. Mes personave të proceduar në gjendje të lirë është edhe sekretari i përgjithshëm i PD Gazmend Bardhi për organizim dhe pjesëmarrje në grumbullime të paligjshme. Gjatë protestës, protestuesit kanë kundërshtuar goditur me mjete të forta, fshek zjarre, tymuese dhe kapsolla në drejtim të punonjësve të policisë. Si pasojë e dhunës së ushtruar nga protestuesit, mbeten të lënduar 10 efektiv policie, të cilët morën ndihmë në spitalin e traumës, si dhe u shkaktuan dëme të konsiderueshme në godinën e kryeministrisë dhe parlamentit. Të arrestuarit akuzohen për veprat penale kundër shtimi punonjësit të policisë, goditje për shkak të detyrës, shkelje e rregullave mbi lëndët plase dhe radioaktive. Partia Demokratike ka dënuar me ashpërsi shoqërimin dhe arrestimin e protestuesve kundër të cilëve sipas nënkryetarit të saj Edi Paloka nuk ka asnjë provë. Paloka tha se qytetarët janë ndaluar me urdhër të Ramës dhe Leshaj, të cilët duan të friksojnë shqiptarët. Sipas Palokës, policia ndodhet në gjendje të mjerueshme dhe kjo dëshmohet nga video e përplasjes së deputetit Spahia me ministrin Leshaj në spitalin e traumës. Pak minuta pas mbylljes së protestës së 7 kombëtare të opozitës, pati tension dhe në spitalin e traumës, ku ish deputeti i Partisë Demokratike Bart Spahia u përplas me ministrin e Brendshëm Sandër Leshaj. Në korridoret e spitalit, Spahia akuzoi ministrin Leshaj se po sillej me shqiptarët më keq se sa serbët. Debati ka nisur në kohën kur ministri Leshaj është futur në ambientet e spitalit për të vizituar efektivët e plagosur, ndërsa Spahia e ka akuzuar si përgjegjësin kryesor të dëmtimeve të qytetarëve dhe efektivëve të policisë. Debati ka degeneruar deri në marrjen me forcë të Spahis nga efektivët e policisë që shoqëronin ministrin e Brendshëm. Nënkryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka në një deklaratë për shtyp u shpreh se veprimet e ministrit Leshaj dhe kryeministit Rama vijnë pasi ndodhen në panik dhe se qëllimi i tyre është të terrorizojnë qytetarët. Video e regjistruar mbrëm tek spitali i traumës është dëshmia më e qartë se në gjendje mjeruar ndodhet sot dita që çdo shërbëtor i Edi Ramës do të mbajë përgjegjësi para ligjit. Që prej 16 shkurtit Edi Rama është një kufon politike, u shpreh Paloka, ndërkohë që të vendosur për të arritur qëllimin e tyre duket se opozita nuk tërhiqet. Të shtunën me 8 qershor është vendosur për protestën e radhës. Zëdhënësja e Komisionit Evropian, Natasha Bertaut, ka reaguar për kërkesën e Hollandës për rikthimin e vizave me Shqipërinë, duke deklaruar se Komisioni Evropian do të analizojë të dhënat për situatën specifike dhe më pas do të njoftojë Këshillin dhe Parlamentin Evropian për kërkesën e Hollandës. Ndërsa Komisioni i Integrimit do t'i kërkojë ambasadores holandeze në Shqipëri një seancë dëgjimore për kërkesën e Hollandës. Komisioni i Integrimit do t'i kërkojë ambasadores holandeze në Shqipëri një seancë dëgjimore lidhur me zyrtarizimin